Shpifja nga vepër penale kthehet në civile. Mazhoranca dhe opozita miratuan me konsensus ndryshimet në kodin civil, që e sankciononte dekriminalizimin e shpifjes. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ilir Rusmali falenderoi opozitën për bashkëpunimin e lidhje me ndryshimet në kodin civil. Është dakord në tërësi? Ju media dhe kapni do të pamin e plot? Okej, falenderit, abstenime nuk ka, kundër nuk ka. Unë kam në emër të komisionit një përgëzim dhe një falenderim. Përgëzimin për relatoren e komisionit që ka bërë një punë veçanërisht të durushme dhe profesionale, i është dashur të konsultoj dhe të bëj bashk gjëra që vështirë të bëhen bashk në kushte normale. I vetmi shqetësim i deputetëve të opozitës, i cili mori dhe mbështetjen e anëtarëve të mazhorancës në komision, ishte masa e gjobës ndaj personave që fyen apo shpifin. Nëse ka një gjë të vërtetë është që aftësia paguse, për të shkuar pak më tej se argumenti kolegut. Aftësia paguse e një personi, qoftë ky person fizik apo person juridik, domosdoshmërisht ndikon edhe në fuqinë që ka ky person për të bërë dëm me thënies e tij. Pra janë të lidhura këto gjëra dhe në të kundërt, pra dënimi duhet i kthehet në të njëjtën mënyrë, duke u bazuar në një mënyrë ose në një tjetër dhe në aftësinë e tij paguse. Ne duhet gjejmë një mënyrë që dëm shpërblimi të jetë në përputhje me mundësit që ka personit, një lloj siç ka pas mundësi për të bërë dëm, dhe me mundësit bazuar në rrethana fakti apo në gjykimet arsyeshme për dëm shpërblyer, dëmin ndaj atij që ka vuajtur. Komisioni i ligjeve në këtë mbledhje nisi shqyrtimin e amendamentit të mazhorancës për përfshirje në kodin penal të rrajës si çdo vepër tjetër dhune, e kryer nga autori i veprës ndaj personit që ka ose ka patur marrëdhënie bashkëshortore apo bashkëtetëse, duke u cilësuar si vepër penale. Drejtuesit e Komitetit Shqiptar të Helsinkit dhe organizatës kundërdhunës me bazë ligjore theksuan domosdoshmërinë e përfshirjes së rrahjes në kodin penal si një masë e cila mund të parandalojë dhunën e familje. Vetëm një ditë më parë deputeti demokrat Viktor Gumi solli në komision një amendim, i cili parashikon që rrahja duke u cilësuar vepër penale, personi që akuzohet për të dënohet me burgim nga 6 muaj deri në 5 vjet. Kemi në kodin penal asnjë instrument ligjor për të mbrojtur ashtu siç thot kushtetuta në mënyrë të veçantë familjen. Dhuna brenda familjes është një cënim, pra është një efekt negativ që i bëhet mbi jetesës së familjes dhe për këtë besoj nuk ka asnjë kundërshtim. Por edhe juridikisht po t'i bëjmë një analizë, është e përligjur një mas dënimi më e rëndë për një figurë vepër penale të tillë, sepse efektivisht në rastin konkret cënohen dy lloj marrëdhënies. Së pari cënohet integriteti fizik i bashkëshortit ose një pjesëtari të familjes, por nga ana tjetër cënohen dhe ato lloj marrëdhënies që vendosen dhe që marrin përsipër pjesëtarët e familjes kur krijojnë familje. Që ne mendojmë që parashikimi i figurave të reja së bashku me ashpërsimin e dënimeve do të sjellë efekte pozitive. Vendosja në kodin penal është fillimi i punës, natyrisht do masa mbështetëse, do ndërgjegjësim të popullsisë për ta njohur kodin penal, do trajnime të efektivave të gjykatës, prokurorisë të tjera për ta zbatuar sa më mirë, sa më drejt. Në kohën kur rastet e dhunës në familje janë kthyer në një problem shqetësues dhe statistikat janë në rritje, cilësimi i saj vepër penale dhe masa e dënimit me burg nga 6 muaj deri në 5 vjet synon të minimizojë këtë fenomen në familje.